E pashka zotën, mirë pashka vlutash. Për maraj, diko shtë për pashkymi. Ha? Pashka zotën, po. Me maru e marova. Për kosh me pise? Pashka zotën, këta kështë edhe qaj nuk pihet vetë. Hajde të i vështres, të të njerë i shagjin dështysha, e kësha pia, të shka kësha bon. Ku uh, ha, që të mirë mirë, mirë, mirë më roma shikus të nderuar, mirë më roma mirë se erdhet në emisionin Sofra Salit, në një emision të eri, po me moderator të vjetër, po që me vonë, që shto arë kohët ashtë, si rëjë, si vjetëri, si plaku, si fëmija, nështë, no, bilioni kam shokë të mi, mësafirë të mi, në qëtë sofer në qëtë konak. Pa shëmni në zotit, përsi vjek jo kohë kështu, me ne të e në sofer, fi kalë vetë. kur bërë se kisha besu? kur se kisha besu? Të nëherë të ishin shpia të hanë vetë, edhe sofra të hanë vetë, po në speleon më më hongër, po në pja ho shenet sofres, shka për gjojnë sofer për tja grohej, tap, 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 tap që shto. Ku, ba Më t'i s'ke bëtë gjërë gjërë gjërë, për në tre mëre, A thërë, kush mune të me ka në kjetë vaktë? Mas pojë, du me ditë, kush pja e pënumë i se pëmë thirë? Pa shemni në zotit, nëse më thirë dhe njerë, kam jo përgjicë. Nuk dijet më reka nëj kush nëj halla, nëj telosha. Do të mini mune, se në pëmës me qilë, se të banë dhe njerë, edhune, tap, tap, ka me qilë. Kuna në këtë dynja e bërë që si kam, në përja shtimë fakturën e fondit ujtë. A shemni Ko shanë këtorë, ka shtë vohë në atë natësh. A e dini më shëmë pengani, unë jam familjar, jam plak në ashtë dhe bajna i shanë kërë si dihet. Alo? U je, ba që që shtë kam? Mirë bre, mirë, shi plak që shtë u manë kesha, për po ju që sheni, a e një mirë. Super, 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 super. Ba të se pari të përgëzoj për emisionin për, punën për, angazhimin për, për kushtimin dhe për qasjen tuaj euro-atlantike, për angazhimin që keni bërë dhe po bëni gjithmon koordinim me shtetet e bashkuarat Amerikës, me Bruxellin dhe me bashkimin euro Andaj të uroj për një emision të mirë, të uroj për një emision të shkelqyshëm, por pak kompetenza ekzekutive dhe me njohje reciproke në qëndër, por këtu duat po të nëcoj qartë se emisioni juaj të mos orientohet dhe të mos rështohet ka lindja, por të rështohet drejt për endimit. Une jam i bindur se këtë emision nuk e keni filuar pa u koordinuar me aleatet tonë e mos pa u koordinuar me shtetet e bashkuara të Amerikës me Bruxellin dhe me bashkimin evropian, që kanë luajtur, po luajnë dhe do të luajnë një rol të shkelqishme në formimin dhe shtetë ndërtimin e Kosovës, shtetë të pavarur, sovran dhe demokra. Tik, falë brevi që pak, A mune mu në shmo ma një mu, pak se o në plak tash, jo më lodhë, pi pleshnisht, e shumë jo më rallu, zonjë mirë, po më vjenë, zonjë jamel, kush e një jo? Po djetë, se kush jam, unë jam baba. Baba jam e? Jo veqë i yti, por i gjithë qytetarve të Republikës e Kosovës, i gjithë in institucionëve të Republikës e Kosovës, i gjithë spektrit politikë, dhe institucional në tërë teritorin e Republikës e Kosovës. E Hashim, Allah i la jetë e Hashim ja që shje. Kur të jeni ju mirë atje, edhe unë jam shumë mirë, andaj unë vetëm deshta të uroj për emisionin, sepse po ju për cili më vëmendje dhe, dhe të thira që të premtoj, të garantoj dhe të siguroj se do të kesh më e pleot dhe të fuqishme timen personale dhe të Washingtonit zërtar. Ba të sali, po që po kaloni ju? Apo loni heqa, apo punuat heq, po qeveria apo punën heq në atë Kosovë të pavarur, sovran dhe demokratik. Va, lohi, qeveria po, ba, po, po punën, po punën me takatë. Me takatë, po punën, që ashtë po, ka pak po. Ju e dini, por dhe e din edhe shtetet e bashkora të Amerikës, unë i pa të thonë, zotrit, bini, meri 4 këmisha me veti e hajde shkojmë në shpitë bardhë, por ajë nuk i deshi këmishat, por e deshi duksat, andaj tash letë e kalët nga nëzeti i shtetet e bashkora të Amerikës dhe nga presjoni i bashkimit evropian. Bacos Ali, Po Kosova si Kosovë, në këto rëthona që po jimë, a ka ecur për para, apo ec për para? Po ku me ec për para, rruga është katastrofë, rruga për është katastrofë, rruga për Gjakovë katastrofë. Qysh me ec për para kja Kosovë? S'po ec, ka me ec, vëmjet në kolion që atu katashenë, ti ka dhe s'po ec, kër ka ec. Po për qësallë. A kemi në i njoje të hre? Po, kemi në i njoje të hre. Blero, unë njoftu me një qikë të hre. Bili këtë laj ka përshëndet edhe shkobari për Amerike, u bërë mirë. Por, edhe pse fizikisht, nuk jam në mesin tuaj unë, me zemër, me shpirt, jam me ju, jam me qytetarët e Republikës e Kosovës. Sepse unë e ku do që jam dhe ku do që gjindem, unë në gjdo sekund i dëgjoj rrahje të zemët të së cilët qëtetarë të Republikës e Kosovës. Pa dalime, por së shpejti do të këthejhet baba. Baba do të këthejhet dhe do vazhdoj punën, angazhimin dhe përkushtimin ati ku e kam lanë. Së shpejti do t'jem edhe në sofrën tone, pra në sofrën sofra e salihut. Edhe njëherë, urime e shumë suksese, hajde kaloni mirë për qafime, e shumë respekt. Që, ja, i mirë të respektan e të nderan. Kosh mundët mërë me kohë, ta shmë rahat që janë të mlejnë shpitë teme mërë e këtu? Ja, pasha zhëtë shëmë... Alo, qa mu i mjën një mund këto orë dëvojnë atë natës, ku shenë jo? O, uh, përshëndetje baca shalë. Përshëndetje edhe për juve. O, uh, me lejoni që uh, në këtë fazë dhe në këtë bazë, uh, të ju përgëzoj për emisionin uh, dhe, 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 dhe për qasje në juaj që po beni në Kosovën tonë shtetë pavarës, dhe sovran dhe demokratikë. Uh, dhe me mitësi permanente, me mitës tanë, uh, me bajanake tanë dhe me bashkimin e Europianë. Po, më falë bre baqë për, dyqysh për i pleshni, në shtetë dhe veshtë, më kanë shordhu, së pa me ditë me kënë jam të folë bre, apo ma një mënë pak? Unë, uh, unë, unë, unë besoj se e dini qartë a se kush jam, pra, uh, unë jam ishë prezidenti Republikës e Kosovës. Uh, dhe një herit, ishë kryetari Lijës Demokratikë të Kosovës, pra të thamit të drejtën, uh, se në këtë fazë dhe në këtë bazë, Una, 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 una jam ish prezident e Republikës Kosovë dhe shtetë pavar dhe sovran. Oh. Pra, unë uh, jam fatë mirë se i besoj se tash në këto kushtë dhe këto rëthonat qëllët, po përse dojë besoj se me nini. Po, fali me nini, është mas pari për ti që për të bjene nërmen më më të Jo, jo, <të> ba që shalë mund, gjithë mund bjene nërmen për më të po ka heshë po qëllojnë edhe pare në telefon. Ö, të themi të drejten, uh, se me ka pëllqyre shumë emisioni, uh, në këtë qasë që shumë të rëndësishme dhe institucionale, dhe vetëm, vetëm, vetëm për para e më shumë dalni dhe së shpetit do të kemi musafirë dhe në emisionin Sofra Salit, do të kemë prezent edhe njerë urime dhe shumë sukcese dhe punë të mbarë Bacisali në emisionin e juaj pra në emisionin Sofra Salit dhe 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 dhe, dhe arzoti që kjo Sofër të ketë e të ketë shumë musafirë të mirë kjo Sofër të ketë bereqet dhe Bacisali natën e mirë dhe mirë pafshim dhe kalofshim mirë mirë në beqë Po tungë, që e mëre njerës dhe miret majtë ndërrujnë e të respektojnë e thyrinë në shtëpë, po që shtu dohet pra, që shtu ju është t'i shka, po të respektojnë, dojnë motiv, përgjohinë premisionin. Ha. Shikus të ndëruar, tani në këto momente, do t'i falim ndërujnë të gjitha ta që po na përkrahin dhe po na mbështesin emisionin ton Sofra e Pra, ti përshëndesum sponsorët tan. Nga Sofra e Salihut po shkojmë në Gjermani. Jo te Merkeli, po po shkojmë te Zmoilaj. Të gjithë ju që keni vendos për me maru objektet ndryshme, shpia që do të mërë me ndërtim, këta ja ofrën kusht tjetër, firma ma e mira dhe ma gjigonta në Hanover të Gjermanisë, zmojla bau. Po që është më rëndësishme këtu, Smojlaj e ka dhe firme në tjetër që më merë, mërët me instalimin e rrymes, tujt dhe nëzemi. Smojlaj Teknik House. Pra, Smojlaj të nëzimë Hanoveri në përgjësi. Vajzdoj me reklame në Renault Center Muqichi. Babëgjyshi thejke, biro, mje shtrikesh ta gardite dhe kjerin. A që une, e këm gjithë mje shtën e mirë edhe servisin e mirë. Te gjithë ju që kini vetura, Renault, Dacia dhe Nissan. Ndo shikirë jyët muni mirë, muni shpirt nishë mirë, shkoni të Renault Center Moqichi, specialist për Renault, Dacia dhe Nissan. Nuk ka zërë me gjitë bre? Magistralin Prishtin Mitrovic në kilometrin e dytë në Shkabaj. Renault Center Moqichi, vazhdojmë. Sofren tonë në emisionin Sofra Salit nuk ta le thot, kush tjetër, fura ma e mira në tërë Prishtinën dhe me gjerë, fura diti i cila gjindet në lagjen e spitalit të motini, pra fura diti, ju bof mirë. Kusha më në këtë vashkajnë Shkën të rajnë më më thirë mund shpi temes për më lojnë, mu ka bo shpija si call center. Nuk njën za tjetër vishë telefon, dzerë, dzerë, dzerë. Kush monet me konë, qëre t'i shkonë, mu më, më thirë në viber, anë vetësat. E kishë ditë njëri si, ja ja që temnin, ja ja që fotografin, po ku me ditë kush anë telefon fix. Telefoni fix është si lem, Nuk e din kush pat ngunë zvitë, dzerë, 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 ditën. Hej, Dohet me qëllë që më shko në i kush halë, në i halë, në i shenë, në i të leo shabë Alo? U e bëtë sasol, po që shko më burë? Mirë, mirë. Po ta kom sënë kënak, e di si dhe e jo të gjithmonë qëllë e kunë. E, kom pas dyrët, kër i kom pas qëllë, ta shpim shëllë se i kom bom e di gëtëra. Njëtë, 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 Po shpia jonë, gjithë bonë, ka pritë e ka për qëllë Hajde në konokin të në sofrën e salit, mjë se të ka prunë, sotit. Pasha, zotën, jam se u dikush për... Para... Shut deputeti Bek Berisha. O, të nga tjetë. Qështë kam Bek, e, jes, jes. a mujtë au lodha, të lomë të kjeri. Të nëherë ku vishin mësafir që thëshëm të lomëshin kamët. Tash më safirë, s'pa po vinë ma kompo Kje, me kjerë. E ro kjerë ja hupi le zetin kompve. <laughs> Je pja me bekë. Mi ishet ka pru zoti. Asha zote, vish po për tërinjë, hesh Bek. Bek, mirë se erë dhe në emisionin Sofra Salit. Emision pak ma në rrjush e bekë. Pse ma në rrjush e bekë? Na pleqët. Kem qef bre juve mjë po live. Mjë prejkë live, mjë avdo dore live. Me full për naj hala, për naj derta, Mas pari me vetë qusha Kosova, apo esë për para, apo është kanë mrapa, apo përnuat, po përnuat, apo votuat, asë përvotuat. Na ju e vishë në televizorë edhe në lojmi, jo shohë më rbikë. Hajë bafë shë ke orë, falë ndirë shumë. Qusha një nëra, me, me klasin matë modhe, basa sol, edhe me dëshirë matë modhe e morë, kjo është ambienti për starëshën, oh, qushë jemi rritë, na, rrit. jo në parlamenti i odes. Institucion i vetën. Qëtu ullë që ke kreukit, të gjygjima, të bilin ka herë. Gleu ku s'ma më mërmenja që i ka rrë, që mullë në të burra, po plesht tonë, po. arësit vendimet më të mëdhaja, edhe në formë parlamentit, me kryesisht dikun për afert me, me regullat që jënë sëtë në parlament, ka funksionu edhe oda shqiptarë. Shikoresht. Ka pas momente në ashta, kur nuk ja kanë ditë rrenin, mirë po njërëzit, ka pas njërëzit që ja kanë ditë rrenin, edhe është folë për qeshtjet kombit, për lirin, për organizimin, për gjitha në qëso ambjen. Shumë vendimet, mëlaja dhe të rëndësishmë janë marë edhe në nëtë edhe në sofer. A që është të bikë, edhe nuk ko në letë me hi nëtë këtë njëherë, bëllim u ullë në bolë të gjakit, o dofë me matë vetën pak. Unë me nëj që e, shqiptari, zogu i shqiptarit, e para, e, kërë qeshtja për lirin nuk është pacësorë, po është luftarak, dhe isha të fiton lirin, e të i respektu ma të me tradita tona shqiptare, pej përros Aleksandri Skanderbeut e dej, dej të këta të funit. Edhe duhet gjithëherë me respektu tradita tona. O, oh, bashkë. Tendencat për më dalë prej, prej tradite, më botë jërë, ajo, ajo nuk, na, nuk po, në... Po, Bek, në unë e një dhe dë emisione ku përthojnë po është primitivizem. Pse primitiv sofra? Ja, absolutisht. Unë nga kje sofer vizet. gjithë shka ka boru, kje sofer i na unë tonë, të sofer i këna për cilë gërbet qartë të shku për gërbet, i këna për cilë luftar të liris për me shku në frëndë. Sakt, sakt. A, që Kjo, uh, kur tradita nuk mundët më konë primitivizëm, jo, absolutisht. Kjo Doet... nga ka bo këto shka jemë. Do të ambroj me fanatizëm, të arrujmë, që sy të bolit. Norman. Bek, këtë me në tash, e ke pas dhoni farë analizët thukt edhe të mirë për subjektet politike i pa të krahësu shumë A është halë që i dalim se e këdhën ti, apo kanë daluat atjertë? Jo, përthuj se partit politike, që është e keqë, sepse njërëzi duhet me ndryshu, duhet, mu formu, duhet me uformu, duhet me plecu vetë vetën, po edhe partit politike, nuk shë na ndryshim të madhë për këta që i, i, të po, i pa të dhonë ato komendit. Po, i pa të dhonë të po. Mirë po, që shpeshohim tash, që ka në ka orë të ato do më thonë nuk isha mo si gabimet më dhaja. I pa të përmenë subjektit politike, po subjektin sa tashin qeveri, ve ven nuk i pa të përmenë. Po. Se? A së so konë për shtetë atërë? Së so konë për shtetë edhe nuk e dishim që ka që ka më dalë për i tynë. E ta shka për denë, shka për delë ta? Jep në një prognozë. Po, në fillim e, e pa ta kuptu si, si njerës që jënë tri, jënë pak mandryshe, dojnë me bo pak mandryshe, janë kon kritikus të mëdhej, një një fjallë të fjallë tuk i kanë pas të qia, mirë po, kur hinë për shtetë dhe kur, kur e fillun punën, po delë që janë matë qi, matë domshëm, edhe kon frikë që edhe njetin e kanë të keqë, edhe e, tashti mendimet që i kon pas për atëko, kritika që i kon për atëko, sepse unë ndryshoj si njerë, unë normalisht nuk rri, po këjtë kon dërtona edhe, argumentet pas taj të bojnë më ndryshu, edhe po del që e, ata tjertë ljullish në konë që ka dojnë më dalë që ta që ta tri, që po, se nuk janë as tri, se këta e në politika herë edhe janë e, plët njerës për i partive tjera, janë orë dhe aty, edhe tash pja u shuaj nuk po dërnë më dal diska premtuse apo diska pozitivë. Që pa të thonë për lëdhe kena, a janë qashtu <laughs> apo ka njës pak mu me këta gjeneratën e rejë më këfjellë? Këta A di shush? Halo, që ashtu, a? Eh? Jo, jo bashkë që ashtu. Tash, kë lideri i ri, kë është djali i ri. Kë për ju thot një taborri, një takomi, bashkëntuar vetë Ibrahim Rëgovës. Për ju thot, juve asë nuk ju du, asë nuk i të mirë, unë për du me reformu partinë pa juve, po ju duhet më nga mas më e më miqit votat. A unë me pri? Po, unë me pri, po ju dyqysh rrinë në shpijat juve e më përkrahni mu. <laughs> e pe, pe krejt asoj që që e që kanë paracit si rejimi i kalum, që është gabim, pëndon vëqë Ibrahim Rëgoven, po thëtë po frymen, që atë vlogën, duhmen, ha. Ibrahim Rëgoven s'pe du, juve që i një gjallë, e që i një konë me Ibrahim Rëgoven, juve s'pjë du, edhe po du me bo reformen. Kjo ka lunë me, me regula talbin kurtit, në fush talbin kurtit, edhe përdojnë me reformu ldk ledekën. E kjo është gabim shumë i madhë, këtu ka marrë dhej të një thymje. A për thymje? Qasaj, po, besoj që po, ka marrë dhej të një thymje, sepse nuk, nuk besoj që që njerëz, që e kanë pasë që ide, LDK është partije ka hershme, A, e lejojnë që dikush mja ofendu me lonë si të kalu me një kontribut të malë që o sho shumë prej këti që në pushtetë sëtë. E që tu për thomë që këj për me regula tjetër kujna, në fush tjetër po i shonë që ata që ja kanë sho atë tjertë e qaj e, kush të ashonë armiku, të ashonë moshklin e shpis, të ashonë që ato që i kimat mirin. Ato që nuk ti bil me lokë në të ashonë nuk të ashonë. E kë, kë tash po dën mi mi liru që ata se e ka marr akuzat, kritikat, etiketimet oh. e huja i ka marr si të E kjo është gabimi i madh që o jo ka bën kë që unë e, e kam prit, po thuaj se kë djalë ai, kë na shta na shta nuk din ose na shta e kanë një. Ose edhe din. Ose edhe din, po. Po pastaj nuk din. Po. Pastaj <laughs> din. E pedekeja. Pedekeja a ka ndryshuar prej atij mendimi që e ka patë dhoti PDK-ja i ka lidert në hagë. Pa. Edhe ta këta janë me peripesi edhe me probleme shumëta, Edhe nuk kisha fol ma shumë, sepse përshdo u shtarë të qekës, përshdo njerë kontribusë, më dhamë zemra, kur të di që që është tu gjyku për diçka shumë të pa drejt, edhe jëmë të e përshjelë gjykimin tash, edhe po del që e, prej një akuzet, një shpijet verdh, e oh. dalë o reduktu edhe ka degradu situata një mzat edhe dhe dru edhe oh. do kështu. edhe mje veti, për do mje do. Kjo është e kje po në fakt nuk duhet me kritiku ato që delë ka aty e folke heq, se aj ka tregu si këtë gjykim është i pa drejt, edhe si të kryhet këtë proces presë që ata djemë, me ju këthy Kosovë. Sa ma shpejt, sa ma shpejt, dhash, zoti. Bek, Jo ini në aliancën për adhëmërinë e Kosovës. E po oh. shi në televizor edhe dikën në media. Shkuj ke alianca për adhëmërinë e Kosovës ka njësë në nëshkrimin për një mocion ndaj qeverisë kurti. Mos besimi. Po. Mos besimi. A i koordinu me partitë opozitare dhe sa po jo ju përkrojnë partitë opozitare? Apo e këni njësë kërën veti bekë? Me një fjallë, atë dhe të arzën një qeverinë? Uh, opinionet e gjitha partive politike. Po opinionet e pëllët qytetarëve të Kosovës, oh. ku do që shkojmë, na përballë me opinionet, me idet, njërzve, edhe i dëgjoj me kujdes. Oh. Po shihet që kjo qeverisje nuk e ka pas në plan të par negociatat apo zhjithin e njësë Kosovë-Sërbi. Yeah. Në aspektin ekonomik ka dështu totalisht. Në arsim kemi dështu totalisht, në shëndetësi kemi dështu, Dhe me thonë këtojnë tri shtyllat kërësore. E bashkimi komtar? Bashkimi e, komtar nuk po bëjke. Se vre? Nuk zdi ishtë dorë një problem që aty edhe... Në një një kushtetutës? Që aty diçka i... Po të dhe mëse kanë lecu kushtetutën më, më rapë kështu? Po besoj edhe në një problem diçka o dollat. Bisle si ka ikë diqysh? Se bisle a e kesh banë? Ajo është njërë shumë i thukt edhe i sakt edhe nuk e di që shka mujtë mi ikë, po si duke të dhe gjenive ju ikë. Po, kjubu. ja, gjenive. A kjenë që momente në kovendin e Kosovës ku me uj, ku kapen? Po, isha prezent. Pasyre e e pak? Une nuk jëmë përfrinë ato, më bjenë keqë kur ndonën ato po, gjona. Këtë qeverisje duhet me përbolë me argumente, sepse ka skandale shumë të mëdhaja. Edhe kjo qeveri, në atë formë, te veç mund është me asë jetën. Shikur. Në vend që me nga kalzu që ka ndodhë me rrymë, me atë Martin Berish, atë në atë kushërinë në temë që... Po, për edhe unë jam Berish, mërë e Berik. Pa i kushërinë jo, ne, po që... Po, qaj... na delë dikush edhe... Që edhe... Thojnë edhe pe, pe i fisët mija dalin njërë... Pa, ja, pa dalë dikush, kush, se lenë. Po, ku më ka vra mas shumë ti që i shkon të vjedh me Sërbi, edhe... Nuk kanë Asi manda të mandë. A shikur të bje ka vjellë, pa thua. Po, po, një se na pinim lojmet, pa diqysh ka herë, dë jopi në rrësh, dë në ata që në argumentojnë, dhe ja, ja, zbë s'ka bon kur gjë, o, kë Po, do më thonë, këta nuk, nuk e pranojnë asë një gabim. Une vi pe një tre vetë për të gurit, e duga gjenë, po, po. edhe na dim edhe më kërku falje, e kuptojmë edhe kur gabojmë, e vërtetën e thujmë në, në po, shumë. Ashtë njërzore, brebek. Edhe ashtë njërzore. E kjo, kjo gjeneratash, ashtë, kjo, kjo loj njërzve që përna u dhejqin sëtë, as nuk kërkojnë falje, as nuk marrohen, as nuk e kanë problem kur të rajnë në sy, as i kemi në shpesh herë, edhe këta këta janë shumë problem. Do më thonë një ndalë pej tradita, pej qësaj që për që ta nuk është primitivizm me mojt fjallën, jo. më falë, më kërku falje, me, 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 me njëk ato tradita tona shqiptare që i kemi pas kështu përë shqiptare, atëherë del që që këta janë krejt out prej aty Këta kanë punuar shumë që mos mos me respektu i u vjetrin me etiketu se po oh. guha është prit uli dhe shkon ka ti valla. Edhe fjala është si plumi i pushkës, ajo vret dikon. Nuk kanë pritu me etiketu njerëzit. Nuk ka gjon ma ma të lig se me ngarku njerin me ato që nuk e ka edhe këta në... Ja vesh, se të në popli. Ja vesh, ja shumë ka Dolëm pak bek të qeveria. Dhe shta më të abon një pytje. A ju kanë ndryshk gërshon të qeveris? Pytje shumë e thjesh kushe ku tanë. Një mjetë që nuk përdoret, Aha. a i ndryshket. Tani nuk vynë për kushe gjojshë. E këta gërshon të dhe më thonë që kanë zirë heqë prej i. I ndryshkë. Po thu, shkanë prej shirin të kërkona. Ja, shkanë ka prej kur gjojsh. Se kërshon të dhe pa i prej flëk ndryshken, duhet mi shtinja të në funksion po, po, në, në përdorim. Po, duhet mi shtinja të në funksion në përdorim. A i hekur është, po, ku nuk bëj kur për një ku, ku ha bët vetë. Vek, ju pe nuk... akuzën i bëllë qeverin. Po, po, aja po punën, së Ti bële duesh me konkrenar bek. Qeveria ka punun në vendin të katonin të në të me konkrenar ku lart bek. E, unë jëm, fakt, duhet me pranu, jëm përfitus i një ure, e, në fshatin tim. Uresh? Një, një ur një 2-3 metra. A të uren se ka qitë edhe si e një një se ka kalzohet? <laughs> Qa të uren? E, mirë po kjo është një hajgare, e, kjo nuk kanë bëhë kur këto. O dosht me u kërë. Janë ukry... mënu për vjek në ashtë ta jenë munu, e mënu, dhe shka me bërë? Bon? E po qeveria nuk funksionën. Me nuk menime, e? Ja, as me fjallët mira, qeveria e, është ekzekutiv, ajo i kërën punë. I kanë dikun qindra milion që nuk i kanë shtin, shtin punë, e Kosova ka nevoja plët, është rruga për e, Prishtin e, Pej, oh. që i shdash për kry. Edhe ajo është vendim, vishë du të mëshun me më nxesh, me marë vendimin, mjetë të të nkonë dame, duhet me kry, që ajo e njësën është, për duhet me kry, nuk e kanë bohat punë, edhe ka plët projekte që i kanë nëllë në gjyst, edhe i konsumojnë qështu me fjallë interesant, të akuzu, për të kalu jo me Për 20 vjeqarin, për njëzët vjeqarin. A njëzët vjeqarin, thëtë, s'pëna le me punu neve. Në kanë gjohë shumë borë që detë mirëm, të këfilëm, pak tani janë njësëm punës. Po, 700, 700 milion jënë të nejtë. 700 milion jënë të nejtë. Të nejtë, o gjohëm një mund që shkam nevoj, bre. O, 300 milion, e, 700 milion jënë të nejtë. Po, bek, po, nëse nesër këshin mojtë zgjedhjet prapë, edhe zbesaj se mojtë nesër se i bje honet, tash, me po, e honë e tashë, më bërës të albini prapë 51%. Une e, nuk besoj që kënë njeri ka me fitu najherë, najkush, me rranë dhe me fjallë të mira 51%. A na jetë një farë shëndajë a fërshish, ku kësh mujt me mri dhe veja? Kë është në ramjet lirë njëherë. <laughs> në ramjet lirë? Në ramjet lirë, <laughs> lirë po. Një bunonit në olë të atje. Presoj që e, këto loj politikave dhe, dhe kjo, kjo loj qeverie mos u përsërit për në Kosovë, e, Mirë po, rëziko është që kë më, me konë në temë me përqindjen që e merë, se këtë duhet më ra nër 30, nër 30. e konë fjallën për njerëzit e vedishëm, se të ata fanatikët e që ka një notët, dëmë thonë që vëtujnë për një notë tam, për një notë tonë, edhe thonë për një notë 3, mdek djali, asë i ka pëllatë, se u dëshmu që ka atil, këtë duhet më ra nër 30. Të, nër 30. Nër 30, po. E partia dytë, si teje, Beka, Konsoling, pëllojmë. Pa. Partia dytë, sa mundet me shku? Ose cilja është për venin e dytë të luftu? Unë nuk, nuk mëjmë dhonë prognoza, se nuk, unë këty në sëndajët, asë nuk ju besoj, asë nuk i dëgjoj në herë. Mirë po, si Aleonza, për mëjnë e, muj, pa, e për Kosovës, është të punu, fartë, që me morë besimin qytetarë, edhe me i kry punë, që ashtu që shikë i kry. E tash, ledekeja me qitu dhe në rejë. <laughs> Fala, apo aferohet? Nuk, nuk e di që ka më bolje dhe ka me kitë rrugën e e, se këtu janë dy rrugë. është rruga e mrapsht, edhe rruga një kolje. Edhe rruga e mirë. Ha -ha. Edhe tash, ti munësh, duhet me na shpegu që anë kjo rruga e rria, di ku dojmë shku. Se problemet jënë njëta. Pa thua, e? Eh? Po, mund është më pas sankcione, mësë me investu kërë gjo, policin pa asikojmë shëndetsor, pagat e vogla, shëndetsin oh. e dështume, asimin e dështume, edhe mund është me i hek sankcionet, me i dalë zëtë venit, votë stane që e ke morë më shku aty edhe më përgjegjë, me investu investimet që në konë me i vazhdu, rrugët me i kry, me rrit pagat, se duhet me rritë se është e nevojshme se shmimet e ndoja dhe rinja në të naik, o, me shesua. bo Kosovën tjetushme, edhe pastaj taj folim na për, për sëndajë për e për kështu. PDK-ja keja ku radhitet? Nuk, nuk më i më thonë, zjedhet fundit PDK-ja ka qenë e dyta. Po, po. Pastaj ka qenë LDK-ja, keja, po. na, edhe njësma se pa të kalu pragun, qështu është konsolacioni pe i zjedheve të kalume. Tashti, sa so, so kemi mujtë nasi opozit, Me kaldzo vetë, me punu. Eten, me punu, e, puna jonë është fjala, Shikori. informimi, dhe më thonë i, i qytetarve. Besoj që e kem bo matë miren, bile, bile nasi grup parlamentarë kemi dojnë matë zërshmitë dhe ma puntuar. Shumë aktivu ka dhe pështi këta hiri, shkëfi grupi parlamentarë. Shumë ka dhe pështi këta hiri, edhe pështi këta të ashti vota e qytetarit i ka zënë të gjitha. Shikori. Ka me punë prapë për më bomë. Si pas gjitha borimeve, jo në ashtë atë qikur, ta pas që shikomorone njeva, po zites për parlament Kosovës, tekstet për jashkrujke dhe jona Mihajli. A o po zites për jashkrujke Ilir Berani. <laughs> Ilir Berani e dim kësha kompozitor, po, po Dejona jona Mihajli kësha bërë, vesh jem se ka një korbek, Emen Bek i panjovë për venin tonë. Nuk po di, Bek, në ashtë të dhe ju më ljo dhe në për i e s'pi të i E para, bërsa sol, dhe ju në mihali, nuk ka legitimitet qytetarë në Kosovë, ah. nuk ka dalë zedhe. Ajo si duke të ka një post transition, mrena partijës që e u dheq shtetin, e, politikat e saj indjekun gjithë deputet e kuvendit e, të Kosovës, partisë në poshtet. Qa të jo tjer, përthu, të të aja përthu? Qa të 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 aja bërë? Këtë nëherë, shka të ke zotë i shpizë? Po. Qa shtu u bon. bërë? Si duket, kjo, kjo është, dhe më thonë, i politikave në vetë vendosje. Dhe më thonë, deja dhe me është kru fjalimet. Ja, brevek. Kjo është pastaj e ka mandatin pej Albin Kurtit. Ta shtë është edhe, edhe një dishka tjetër që duhet me për, përmenë në zgjedhet e fundit asa Albin Kurti s'pa të kandidu. Do më thonë, asaj nuk ka legitimitet qytetarë, mirë po regullat nuk është që e ndalojnë për kuvendi Kosovës me zgjedhë si kryeministër, ajo bo, po realisht Kosova sot u dheqet pej njëzve që nuk jënë ko lista zgjedhore. Dhe jona është argat i kryeministit aktual. Ashtë e Kosovës a Shqipnisë? E Shqipnisë, si duke të është. Shqipnisë. Bekë, Pishët dhe një pat me në preliberaria që dy javë ditë o morë me do tekste shkollore. Që të vendimin që e ka bo qeveria dhe ministra në agofëci, a është i drejtë a pa drejtë, kush kështë e në preliberari, s'disht a jetu i në liberari, a në mullin, të prigjinja në rëndë prelibra, a i kanë morë paret, a si kanë morë paret, dikush përthet i kena morë, dikush përthet s'na i ka qitë, dikush përthet gjys në i ka qitë shepre bek, është vendimi drejta pa drejt. Halof, mja jonë që janë të mujtë mu fërnizu me tekse shkollore. Këta si duket, të i ndjek politikat e kësoj dhe jonës, i kanë i luftojnë bizneset të cilat e, i, i, i shkrujnë librat, që i shesin të librat. Edhe si duket, këta prej një shumë të saktume që o doshme i pagu qeveria me funksionu që ashtu oh. si gjithherë edhe thmit, thmiton me i pas librat shkollore në kodë saktume që e, dikun ka 4 pik milion, tashti duke jau jau kompenzu jau qitë prind dhe parët, është ku ma shtrajt dy fyshe atyne që, që si kur të shku në atë formën korekte që shka ndodhë, se prap të i njejt i furnizus, prap që aty i blenjë. Shtu që kjo del, kjo del edhe len me kuptu që kjo është një korupcion i madhë. Ba, akin dhe të librarin, gjdo njone një shku mi lyp libra, vishka një ake gjithë, jo shka atje, jo shko të aja, jo shko atje. Jashko atje, jashko atje. Pa, pa, pa. Dash beson, dash mës besëm, bje, katër ditë këm nejt të bankomoti për më më qitë paret. Qa që i si shkova njërva bankomotit, në vend parë më um, um qiti libra. Kretë librat e klasës 4 më rrëke mi Zdi gjo që apo bojnë dik. E pëse s'pe edhe të ndejë në asfaltit si libra Për shemëll, familjarëve mja u dho ka një mjë blenë në asfaltin vetë jo. Edhe më në tonë e kështë si këmë puzëll. Po dhe vekë, që ashtë? <laughs> nuk e di këto bidate, këto, këto regula jënë me qeverin e tanishme. Po po nuk, po... Unë nuk jëmë të i kuptu hala. Por Pasu... që duke të ka të ndenë përfitime. Pasojat për bërë të popli, qytetarë për bërë, fëmija ka fëmise si kanë morë librat. Një eva bilishat në Gjakov, kërë kush libra së po mu i keme ble. Shka u bëmë bon ashtë të bek? I kom po plët video. Po shkoj një alë, po shkoj një alë, po shkoj një alë, po shkoj një alë, Nuk e dit tani a ju kanë qitë parët gjithë atyne që kanë nevoj. Pas taj njerëzit jo në ngusht, besa i morën ato parës si blenë libra të që dhe Kova Ja u ja marrin ja parët në bongë që kanë borshe. Bonga, po zëtë, ku dina i ka tonarë jem, qifti jem, për shemëllë, që jam atje, ku di me hiu në në të e Kosova me apliku më shmojë. E dha jo, përbëndi. Në zdi, brebek, në shta vetë jam që tu po zdi, me nipa jam, zdi. Do të me po një zgjidhje matë mirë e matë letë për qytetarin, brebek. A që ashtu, na, na përvëtojmë, përvëtojmë partit politike, po përdojmë zgjidhje më nabon neve, që qytetarë. Për sa kemi pa, po, zhjidhja e vetme është zhjedhjet edhe një qeveri tjetër. A i një pregatitën për zhjedhje ma si për menë zhjedhjek? Po, po, momentin që kemi do një idinë për mocionin, edhe i kemi ftu partitë opozitore. A pjo përkrojnë për partitë opozitore? Po, kanë dilema si duke të mirë, po, e, na jemi të hapur. Nuk e kemi do një idinë, vesh me qëllimin më përfitu na. Po se na, na e dim kush jem, që ka përfatsojmë edhe që dojmë, mirë por, nëse ka argumente, po shihet që kjo qeveri është e dështu me në gjda aspekt. Edhe jemi edhe nën sankcione, edhe po, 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 mirë, po kemi mirë kuptim me, me partitë opozitore, edhe ndër të tjera ata po kërkojnë në zjedhje, po, atër kjo është forma. Pleca ja dëshjen opozitës. Po, bëne, bëne, pleco mosionin, pas taj vazhdojmë. Stajna e ndojmë aty ka njerëz në shta që kanë ambicje me obo kërë minisa, si do mësë qëta të rritë. thua, e? Edhe që e që është e negocimit. I përmene pak... Na duhet me shpetu shtetin e. Po, i përmene shankësionet pak. Po. Më um, mdo këti i përmene. Ti Bek i konsiderohës si që oshtar luftetar i sportev trana. Apo, ti që po. fitness ran edhe foqeshëm. Po. A kështë e mujtë me qitë foqi që e ki Bek, muna i heke dhe qëto sankësionet e Jo, jo, absolutisht, se kjo s'ka të bëj me me forësën, kjo, kjo ka të bëj me politikën edhe me ato që të përfatësën. Po. Edhe kjo qeveri ka dështu edhe si rezultati saj tash jemi me sankcione. A pritet në i marveshja di tash se shkoj kryministri në Bruxelles, mu taku. Si a pritet një, a i një optimisht se dhe të ketë marveshje apo jo? Jo, nuk besaj, edhe të ardhë këto e pashtë dikun që nuk ka ndodhë marveshja. Shka marveshja? Jo. Presjoni në dërkomtarën të naontë, marveshja s'ka, ka për shka ki popull? Sankcionet të, të zhvillu për gjithë dhipë. Po. Këto e në pytje që duhet mjau bo qeverisë, se shfar plani ka. Dhe më thonë, qështë e ka menu kjo me zjedhë këtë qeshtje. Këtë problem. A donë me, me kry këtë njëje, me zjedhë këtë njëje, sepse i ka votat, e ka legitimitetin, kjo që veri, dhe i ka 51%, apo nuk donë edhe duhet me shku në zjedhje. Ta shë është topi edhe të qeveria. Pa më doket, a qeveri bërdoshe që kja? <laughs> se më doket, da kjerët <laughs> bërdoshe të këshen marë qeveria. E ata ujtë se stërpik e bërdoshe. Kuna i ka metë, a i ka metë opozites, a gjelë alë sveqles në kërë <laughs> po më do këtë kjo ujtë për me ujtë e frymë. Po, ujtë e, ujt e frymë, po. A me të kujtë tjetër, kjo e kishë morë një gjepë si duket. Po, a? Një, një skandal në vete, pasaj. He, më rëbek, po, për ditë ti u shtën fitness, po edhe vrapon e do sportin shumë, a vazhdon për ditë? Me aktivitetet të sportive? Jëmë në aktivitetet të sportive, po. Je i fuqeshë, je fuqeshë me i fort? Pa, me nëjë për shëndet. <laughs> e kësherë a mushit dhe i kemë u kanë ljohë e këqër beken. E, nuk, nuk besoj që ka thonë Armushi që ju kanë ndodhë mërshit, kjo kun e ka thonë dikush tjetër për njëve. Bik, falemderi që ishe sante Mosafir i emisionin Sofra Sali. Falemderi të dhe për juve Shali. e ka cita ade... ke Mosafir deputet të nderuar e shumë të respektuar. Thasht edhe jërë brebik në pelqenë që je shumë aktiv edhe ja u thu fjallë e nërsy. Si për të mirë, si për të keqë. Unë e që ashtu kam qefë. Nërsy se dhe unë kuptu pak fjalluarin parlamentar atje. Se si kuptoj dhe se funi pak e bacasol, me rima. Unë kur, kur të lypi votën, ullë nga qështu me popullin e Kosovës, me njerëzit që i nja, edhe e kom qëtë fjallorë, E pse duhet të në kushkojnë në parlament me ndryshu guha? Po jo t'je i qitu i të shemën, po të qojmë atje. Po na gjithë jemi je. i qitu. Po. Së mu boqe. Se apet për parlamentit, i parlamentit ki mu këthuj bakin, që tuet apet me li vota? Apet a i më thëtë s'ko morë vërshë po, që... Po s'ko morë, fëllë ma një që shke fëllë atë na. Dhe ta shdo me vendosë bëk që t'od me lë shumë e qëra në zjedhje. Po këtu... A kam punë që ta mërmenja bëk? Besoj që po, se si këtu një të rirë... Inzanda, e përfëshata, kje mu kënosh, bëk. Fandet, ishte knaci. Falëndet jo e suksese e e punë barë i shala juve. Falëndet e dhe juve i ora i sukses. Shikus të ndëruar ka që me depotetin e ndëruar Bek Berisha. Mirë mbeqi e shimi javën e ashme, në emisionin Sofra e Salihut. Mirë mbeqi.